Eja Gjeva, se ti e ta mam shtyl. Mirë se erdhe. Është bukur që të kemi këtu, urnë të lutem, po men nga dalë se ka rota. Shumë mirë, mirë se erdhe. Urnë të lutem karikën tënde. Mirë se erdhe. Gjeva, si je? Mirë. Nga Londra në Prishtinë. A. 20 e sa vite? Londra jam 19 vite. 19 vite. 10 kam qenë Rom, një në Zvicër, dhe jam bërë 29 që jam jashtë. Jeni aktor me profesion? 3 vitet e fundit, mire më aktrim, që një gjë që ka ndodhë rasisht. A një gjë që ka ndodhë rasisht, nuk ishe mbaru shkollim për aktrim? Jo, s'kam mbaru në shkollë për aktrim, po mora pjesë në audicion për një film, dhe që nga aty... Që quhej? Hiena. Hiena? Po, Hiena. Një film anglezë, apo ishte koprodukcion me... Jo, film i prodhimit anglezë, e kishte bërë bile kompania BFI, cili është British Film Institute, edhe film 4, ku kisha 4 audicione për këtë rol. Po, në basi dërë filmin në festival, të me thonë, që nga aty, mu më hapën rrugët. Keni luajtur edhe në filmat të tjerë? Po, ka marrë gjithsej në 6 filmat huaj, të cilit janë 3 prodhimit Amerikan, 3 Britanez dhe tani 2 Kosovarë. Edhe në 2 Kosovarë. Këta Amerikan ishin? Këj Amerikan është i prodhimit i cili ka qenë Bastille Day, është një film me Idris Elben, i cili quhet Dita Nacionale Francës, është një aktor i Hollywoodit, ku në isha si edhe reporter, kurse i dyti ka qenë Legend, po, i cili është transmetuar si film serial, po ashtu në Amerikë, po është aktori njoftur Sean Bean, është me origjinë angleze, kurse i treti ka qenë ky i fundit Spektre, të cili në isha 11 si spanjol. 007, a? 007, po. Ju lunit rolin e një spanjol, ja? Po, një spanjol, po. Mafios, diqka? Po, për fatë mirë, mu mjapin vetëm asë i roli. A, vetëm asë i roli? Po, dhe shkumbini, Dani Makonan... Kush është fajtor? A, fëtyra. A, fëtyra? Fëtyra. Po, dhe shkumbini, ta është për fatë mirë, ma ka jep njët një rol këtë seriale 1 në 2. Edhe po, kam marrë, do thotë, këtë filmin Hiena. Pra, pas taj kam marrë një film që quhet London to Birmingham. Edhe i treti është The Governor, qëli gjithsej do thëtë gjash. E bukur kjo, do më thonë filmi Hiena ti hapi dyrë. Po filmi Hiena mi hapi dyrë, sepse do thëtë, po përderi sa unë pata 4 audicione, për atë rolin që mu më kushtuan, e fillonin të thrasnin prapë, edhe kur vajtëm në Skotland në festival, ku ne në fakt bënëm hapi në festivalit, edhe bila të i pata fatin edhe takova Don Johnson, i cili ka bërë Miami Vice, bese që edhe ju e dini, po aja ty ka qenë si regjisor. Edhe pra ndaj, vajtëm në Toronto, në festival, edhe për momenti kërë në kam bërë filmin e parë, do thëtu në shkove një dhe kontrate me se në Angli, ose ku do jashtë që ti, kur ti si aktor gjiron film, e ke një dhe i sindakati, i cili miret me aktor. Gjatë gjirimeve që i kontrolon aktor të kuptimin që e kontrolon produksione se si sidhet me aktor, se mos ka ndaj problem në gjë. Edhe në shkova një dhe kontrate që po kërkuan dhanat e mija, për shkama dhe i regjisor tjetër ose ndaj kompani i filmit, që lirisht tja japin. Edhe japan? Po, edhe kanë dhanat, ju kërkuan? Kanë pas thirje direkte. Bile, sot mora një lajmë mirë, sa po isha me shkombini, mora një telefonat, ku, se në tani vonë kam bërë një kontrat me një agent të firmave në Londër, ku do me propozoj për një rol si italian. Me gjithë se në gjuhën italiane zotrej mirë, ma si kam jetu 10 vite, edhe qofim, tani tanën do jemë, do takon me agentin për këtë rol, ndërko po marrë pjesë me shkumbinin në seriali. Tek seriali vendor, 1 në 2. 1 në 2. Që lidhë gjithashtu me polici, me mafioz, me... Kjo zotri polici... Mirë, zotri shkumbim se... Falëm shumë, po është e bukur kjo. Kjo është një përvoj shumë e bukur e këti, që shpesh her e përshkrym si loj prale. Tinglon kështu. Nga se unë pikrish nuk e dija që s'kam baru shkollim për aktrim, dhe këtu e mora vesh. E kjo është shumë e bukur. Po është të regimi mirë se si mund të hapen dyrët për një aktor të mirë në ashtë, shkumbin? Po shumë aktor të mëdhaj botërorë nuk e kanë barua vetë mirë në artit, dhe në karakterën dhe kanë dëbërtu. Kjo, në me thalë,
Aftësia e një personi. Aftësia? Do të jesh i lindur, a? Po, do të me qenë i lindur, pa. Po, ti qështë e bë aktor? Po, e ta ka qenë shumë. Kore ka këtu që po, une, në fa vretën... Se kom qenë të shumë. Qështë që fëmi e këtë në banë, me inspiruën me filmat e vjetër tonë, ka qenë filmi 28 në tori... Në tori dytë, a? A, filma nga Shqipëria mëmë, me këta aktorët, me, a? Si Sander Prosin... Alo, shef, ona më thiri, më tha që droga... E di, shvede di, që droga ka ju në se mi e di... Pëse i të kërëvori... Mjerë shumë... Seriali 192, trajton jetën tonë, problemet... Shef, ku është këtë është? Serial vendor, gogja i shikuar, gjithë të ndaj. Në intervista? Kush jam skenaristë? Vetëm nëse më premton... Jo, jo, veç pak! O blerd! Shef... O blerd! Mirë, mirë, hajtë, okej, vazhdo, vazhdo për pytjes. Jo, jo, po jeni tu interferu, jeni tu një në sol. Jo, së është sol, a është seriali. Po së kuptu, hajtë. Po do të kësi me folë. Hajtë, s'ka një dhe, prita që mi thukë të jetë sekuencat e serialit që po të gjohën. Hajtë, jepi, shkojmë. Okej, seriali, shkumbin, seriali 192 trajton jetën tonë, problematikën tonë, serial vendorë, gogja i shiquara. Kush është skenaristët, kush janë skenaristët në realitet? Serialit në epizodën, dhe në epizodën e 8 ka qenë Mirjeta Pizlau, pastaj Ben Apolloni. A Beni? Ben Apolloni, a? Ben Apolloni, po. Me tashë unë në kyqë, kjo në zdimoj. Po, juve luni një nga rolit kryesorë, po sigurisht një interferoni edhe të skenari, a? Kupton gjarë e marrën nga policia dhe i trajtojnë... A i merrin gjarët nga policia dhe i trajtojnë... Në regjion, në Balkana, policia jo nështë e mira. Këtë javë... Këtë javë, gjevate, shkumbin policia jo në ka pasë edhe fest edhe protest, në gjevë shtirë kjo. Edhe me rujtë edhe me u balafaquen. E ju balafaqoni me jetën e tyre, me problemet e tyre, sigurisht në serialin që... Kush ju suporton më shumë për serialin? Më tha drejten detajet më shumë me radio televizionin publik të Kosovës nuk i dim, unë jam një ndër rolet kryesore. A ju vetëm e realizoni? Po, na vetëm e realizoni. Qëtë është synimi këti seriali? Me i knaq shqequsit, a me i eduku shqequsit, a me i mësu shqequsit? Të dyjat ka pak, ose... Apo të gjithan ka pak? Para dy dite ka qenë një lajmë që në basë serialit një nëndë, kemi arrit me... Ndalu një matë keqe të një familje në komunën e Fushkosovës ka ndollë. Gja që kërë e lezova në portalet vendore, më tha drejten, unë diva shumë krenarë. Si kemi arritë mi sensibilizu qëtëtatë. Kini arritë qëllimin tua ju, targetin, synimin, se një vepër ka synim. Apo jo Gjevat? Si e shvegojnë në përëndim realizimin e një filmi me qëllim komercial, edukativ? Po të thënë drejtë në varët dhe se përvi qëfar firmi, do në thash, unë për vete kam roli negativë. A roli negativë, a? Kështu që... Se ke problem që i ke këto roli negativë? Nuk e di, më shkon. A të shkon? Më shkon, bile edhe shkombimi më latë real prasë ma këtu. Që si e një njoftu ju të dy? Shumë interesantë. A i konvergimi juaj, bashkëpunimi juaj? Të dha për parësi, musafirë. Po unë ja dërgova aftesë në Facebook. Isha në Kosovë këtu, më u këtheo me datë 30 janarë, me 31 dërgova aftesin, këmë mu përgjigjë, më qenë numrin, e thira, edhe më tregë kështu kështu kështu. Edhe me thonë drejtë me interesej, pse jo. Edhe mbrenda javë që erdhë, do me thonë me herë në zora biletën, edhe tumë. Për të lujtë Kosovë, e kështë pas dëshirë të hershme, apo? Po, unë edhe vjetë ka marrë pjesë me një film tjetër. Po, me gjithë se shifja serialin 192, isha kurios t'jem pjesë asaj. Kur tani unë e tre epizoda do marrë për pibe këtu në Kosovë,
Edhe, që ose më imeli me tregu, tre epizodat dhe bëjmë në Zvicër. A tre epizodat në Zvicër? Sa, a koma ti si mafioz rinjall aty në serial, e? Po, une si mafioz pak me mesin se tjertë. A, po... Ja arriti me ik. Po, prap se prap, petu si ja arriti qërimit vetë me marestu. A po kanë suksese të rritane për botë, si aktor, si artist? Po, shumë. Support pa, kanë shumë pak. Mbështetja nga Kosova është shumë e vogël. Çfarë mendoni për filmin Shok? E keni pa filmin? Filmi Shok, unë thuja çdo ditë takone me Lumin Veselin. Që me thënë drejtën, filmi Shok nga ka zbarë ftyrën që gjithve. Bile dhe shtrejfën e kam shok, bash shok mirë durmishin. Edhe do këthejmë vetëm për 28-in kur do shpallet dita e Oscarit, do jemi prindë Lumit me një parti që gjithë po e morë i shkallat. Do t'jemi këtu pa, që... Ta festojmë. E mirë, në bandë të përvojave tuja, a me ndoni se e filmi është ishtë i një niveli që pritje tona t'jenë ka shtë më dha rëthi në Oscar? Me tha drejtën, unë kam shpresa që do t'a fitoj Oscarin. Mirë, a është dhe shpresa shqiptarit dëshirë, si që është dëshira ime, se vërtet për mu është dëshirë shumë e madhe dhe do të doja. Do të flas, shqiptarët në ndoj. Po flasë anën profesionale, une kam, i kam shiku edhe konkurencën në filmi Shok. Edhe shumë kam shpresa si filmi Shok do tjetë fitusi Oscarit. Edhe unë mendoj atër ti ke musafir se e kam zëtë kur të gjithë, se ne vrapojmë vetëm kur e ka suksesin. A më pak i suportojmë kur janë në periudha zhvillimi e së ndërtimit të ideve. Nëse di, aktorët duhet me qenë ma fjalë shumë, po si duket ju vetëm brenda skenarit folni shumë. A Gjevat? Po thëmë drejtë, na bëm pyetjen e përgjigjemi. A, sa të vazhdojmë me bëm pyetjen e përgjigjemi? Pa shkort po përgjigjemi. Mirë, një skenar, ju dërzohet bi fjala përvoja, se është shumë e bukur për aktore tanë. Dje me vajza që studiojnë, unë kur kam usafir nga jashtë, thamë, hajde, në mësoni si hapen dyrët, si zbulohen pistat e zhvillimit dhe e hetjes më të shpejt. Një skenar, pastaj nga regjisori ju jipet gjithë aktorëve, mësohet ajo, a keni alternativa? Bi fjala, atë kanë dohet me pasë zëvendësus, në rrasë se nuk e... arrinë synimin e regjisorit me qitë dikon vend tonin? Jo, mu shë më ka ndodhë ajo. Në to gjasht filma jo, a? No, no, no. Ama... A mund të ndodhë ajo? Jo, nuk më ka ndodhë, thënë drejtën, po me gjithë sa tjenë, në momenti që ty të përkushtohet të roli... Êshtë të mbaruar ajo? Edhe e ke skenarin. E tash duhet thënë, edhe ata qënë aktorët me profesion, edhe ata ka bojnë, se gjdo gjirim që bëhet, ka prerje, dhe të Sigurisht. A ka shpresa mi a hap dyrt ndo një aktorin nga Kosova, apo bota shqiptare Gjevati në Angli, tani më në Amerikë? Po, mu me thënë drejten shumë shkujnë Facebook. Po, a mund është me propozu dikam? Po, qysh mi anis, për shambull, okej. Unë e kam thënë, vetë mi a mënyrë për ju që jetoni këtu, merën i të pak në Kosovë me ndaj film, ndaj gjë, që tani gjdo gjerim po dhe në YouTube. Kështu që një YouTube s'ka qare ndë njëri pa një pa. Jep elementa atë se mund të bësh. Normal. Edhe mund të shofin se qa ke bërë ose qa nuk ke bërë. Po të vishë direkt, ti ndështë e ke kry shkollën e aktrimit, po s'ke bërë asë i film. S'ke kry u përvoj. Po. Edhe e ke të vështirë. E qëkosh direkt, se unë të thëmë drejtin se pak pare përmendit i shkollën e aktrimit, unë kërë mora në pjesë me një film Amerikan me një aktor shumë të njoftën, i cili është Bryan Cranston, që ka bërë serialin e njohur Breaking Bad, edhe me Diana Kruger. Edhe e puna bisedoja me Bryan Cranston, sa i përket shkollimit, aktrimit. Këto fjallë mi pa thonë, në gjithë tha qënë tha, atë tha që kanë bërë shkollë të aktrimit, tha kanë diploma. Kërsa ata që në aktor, tha lozina për filma. Hartmanin, një mendimtar Gjerman, thotë shkolla nuk është asgjë tjetër, veç rruga më e shkurë deri tek caku. Pa, nëse talenti, kombinohet edhe me shkollë është mira, se brenda shkollës në përëndime kanë edhe përvojen. A mund të mbjetoj krijimtaria filmike në Kosovë vetëm me baza vullnetare, apo i nevojitet edhe support tjetër? Ne nuk mund të pretendojmë për ne i farë komercializmit madhë që filmat tanë të shikëtën gjitha ndejë, si që ndodhë, sepse që ndodhë edhe me popujtë ndejë, edhe anglezët e kanë problema. Pa shtu është të nejmë si studia ma... Do me thonë, filmin që kishim ne e të parin, ka qenë bugjeti shkurtër i filmit. Ska pasës
si të më brekajat male, po pat sukses. Pati sukses. Pat sukses, mult disa qmime. Se pytja po... ka qenë për shkumbinin, po ka marrë disa pytje. Si mund bjetoj filmi, vetëm këto baza, edhe vulletare dhe private e shumë pak institucionale? Më tha drejten, një film lip investime, një film i sukses shumë lip investime të ma. Aktorë të ri, ose njerës që merën me artë përgjësin në Kosovë, ma shumë e bajnë në baza vullnetare se sa që ju paguat mundi. Po, unë e mendoj që filmi është ambasadori një shtetit. Me filmin shok, ndoshta është keq me thamë, po diplomacia kosovare që ka ba deri me tash, prej pavarësisë të Kosovës deri me tani, filmi shok i ka arrit ato dhe i ka të i kaluen diplomacinë kosovare, prezantimin e shtetit Kosovës, hjekat që i kemi pas, që nuk kam dëshirë të tena në kohën, e kam pasurun njërën më të mirë, luftën tonë për liri, a vështërsi të mdha, dhona në genocidin që është ushtrumi. Edhe filmi është në ambasadorin e shtetit, për arsye që filmi është edhe një propagandën e shtetit. Nëse ne dojmë ecë për para, duhet që qeveria Kosovës sa ma shumë të suportoj në aspektin e kulturës. Jo vetëm filmit, po në aspektin e muzikës, në aspektin e artëve tjera, ta është mus të numëroj që cilin artë, po të gjitha kategorit. Ma herët e patëm Sabri Espahion, një balerin, ndër balerinat e para në Kosovë, që vërtet kanë arë si dalëndyshe, si mjell ma të para dhe vazhdojnë, si mjell ma me qëndruë, edhe si ambasadorët mira se i kryojnë gjithë këto generata të reja dhe... E, ishte shumë bukur që ju kisha sonë të këtu. Kemi folë pak për serialin një në ndës, sepse jemi në natë feste. Edhe një herë gëzuar pavarësia, shumë falimderit që ishi sonë të me ne. Ishte knasin që vatë. Falimderit.